Nuk është hera parë që mediat krahas vlerësimit për punën që po bëhet. Fal investimit për të ndryshuar faqen qytetit të Koplikut, kryeqendrës zyrtare të malësisë së madhe, ndalen edhe në problematika shqetësuese për qytetarët që sjellin punimet në qendër të qytetit. Natyrisht kushdo e ka të qartë se teksa punohet, do të ketë edhe çrregullim, veçanërisht të qarkullimit, të automjeteve, por pse jo edhe të lëvizjes së qytetarëve, por krahas justifikimit se po punohet, nga bashkia malësie madhe, policia bashkjake dhe institucionet e tjera, kërkohet të marrin përgjegjësin dhe angazhimin për të gjetur rrugë dhe mundësi, për të eliminuar arse është e mundur këtë kaos të vërtet në qarkullimin automjeteve. Kjo kërkohet natyrisht gjatë gjithë orëve të ditës, po në mënyrë të veçantë orët e para të ditës ku janë edhe të mbingarkuara, për arsye të numrit të madh të automjeteve si dhe të qytetarëve që lëvizin, ashtu edhe të administratës së bashkisë dhe deri tek furgonat e linjës Shkodër Koplik dhe anasjelltas. Pra është domosdoshmëri disiplinimi i gjithë këtij qarkullimi, për më tepër edhe para dy shkollave të qytetit, ku rritet fluksi i lëvizjes së qytetarëve. E pra kjo është situata e qarkullimit të automjeteve në qytetin e Koplikut, ndaj çdo koment do të ishte i tepërt, por angazhimi i të gjithëve për të përmirësuar këtë kaos në qarkullim duhet të mos jetë pakt nga strukturat përkatëse.